Një fshat shqiptar në duart e një kompanie të madhe dhe të dyshimt europiane, një uzinë armësh, interesa të mëdha përballë naivitetit dhe pafuqisë së banorëve të një zone të izoluar. Ky do të ishte me pak fjalë filmi Europa, një prodhim austriak me histori shqiptare, që vë në qendër zhvillimin dhe imponimin e pushtetit financiar përballë naivitetit dhe pamundësisë së banorëve të pambrojtur. Ju lutem dilni jashtë. Sinqeni jashtë dalim të bisedë me shefin. Po sinq shefin. Ju lutem, ne kemi ditë unë këtu. Është një dëshmi e qartë e asaj se çfarë është e aftë bëjkin e Maja, jo vetëm në rrafshin shpirtëror, por edhe ekonomik. Si asnjë regjisor i huaj më parë ka ditur të rrëfej madhështinë e shpirtit tonë. Ajo ka prekur me mjeshtrinë e një artiste e të madhe, dimensionin e shqiptarit të thjeshtë, i cili ndoshta nuk kupton shumë nga bota. Por ka gjithmonë bukë, kripë dhe zemër të tonë. Duke vënë në qendër një korporat misteriozi që kërkon të zgjerohet në rajonin e Ballkanit përmes promovimit të filantropisë dhe investimeve në zonat e pazhvilluara, filmi pothuaj denoncon realitete paralele ndërsa vë përball interesat dhe fermerët kokfort. Filmi Europa është dekoruar me çmimin e Biennale në vitin kaluar në Vienë. Biennale është festival i filmit më i rëndësishëm në Austri. Me regji të Sudabe Murtezaj, filmi Europa integron ngjarjet e realitetit shqiptar në një produksion që bashkon artistë dhe qytetarë që bëhen aktor për të treguar një histori që luhatet mes realitetit dhe situatave hipotetike.